faji farave të zeza përdoret ose një lukë çaj, një lukë çaj e gjysmë, domethënë një lukë çaj dhe gjysmë në dhe një gjysmë tjetër përdoret me 50 ml ujë të ngrohtë, me një lukë ose me disa pika limoni, e zëm merret limoni, pret për gjysmë dhe shtrydhet disa pika limoni. Sipërsa i përdoret gjithë një, këto produkte përdoren pas ushqimit ose pas mëngjesit. E mira është që mos përdoret mëngjes. E mira është që ta agjeroj deri në 14 orë, sepse trupi qeliza kalon në apoptaz, do të thënë kalon në vdekje të programuar. Mos të përdorim mëngjes, se da të përdorim direkt. Mos të përdorim në mëngjes, mund ta përdorim. Jo, sepse në ato orët e para efekti kortizolit është shumë i lartë, dhe kur efekti kortizolit është shumë i lartë, kortizoli bën të mundur aktivizimin e sistemi nervor simpatik, edhe sistemi nervor simpatik rrit prek insulinën.